Publikohet për herë të parë fotoja e autorit të masakrës së 28 korrikut të ndodhur në kompleksin turistik Kanali në zonën e plazhit në Vlorë, ku gjetën vdekjen 3 persona. Fotoja e Delin Hajdarajt, 22 vjeçarit nga Vlora, të shpallur në kërkim ndërkombëtar, u publikua në faqen e internetit të Interpolit, ndërsa ai ndodhet në listën e të shumë kërkuarve për vrasjen e tre fisht. Fotoja shoqërohet me generalitetet dhe informacione rreth autorit të ngjarjes së rënd. Hajdaraj ka lindur më 16 qershor të vitit 1991 në Vlorë dhe është i gjatë 1 m 80 cm. Interpol saktëson se ai kërkohet nga autoritetet shqiptare, që e akuzojnë për vrasje të kryer në rrethana specifike në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje, ndërsa kërkon informacione për vendodhjen e Hajdarajt, për të cilin me kërkesë të prokurorisë, gjykata e Vlorës ka caktuar masën e sigurisë, arrest me burg në mungesë. Sipas prokurorisë, nga hetimet paraprake është provuar se 22 vjeçari është autori vrasjes me kalashnikov të pushuesve Diana Ademi, Sokoli Sufaj dhe Serdi Bajlozi, pas ditën e 28 korrikut në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë. Për ngjarjen, policia e Vlorës arrestoi bashkëpunëtorin e Hajdarajt, 18 vjeçarin Leo Osmani. Gjykata e qytetit mori masën e arrestit me burg për të riun. Osmani dëshmoi në polici se vrasjet kishin ndodhur pas një sherri që ai dhe Hajdarajt pati me 5 djem nga fieri, të cilët kishin ngacmuar dy motrat dhe kushërirën e tij.